Mërgjimtarët e Tetovës mendohet të kenë shpenzuar qindra miliona euro gjatë sezonit të verës. Shpenzimet më të mëdha në industritë e lidhura me dasmat si restorantet, ari, butiqet dhe të tjera. Sezoni i verës, kur edhe bëhet shumica e darsmave, vazhdon të mbetet infuzioni më i mirë ekonomik për bizneset që gravitojnë në zonë të Pollogut. Pronarët e bizneseve thonë se gjatë muajve të verës dukshëm rritet puna, interesimi dhe shitjet, ndërsa muajt e tjerë punojnë sa për të mbijetuar. Këto e konfirmojnë edhe vetë tregtarët që veprojnë në Tetovë. Shifësimet me e sakte që ka pas më tepër përveqa, edhe ka qenë më mirë simjet se vitet tjera, sepse ari shkoj në ullje. Për 154.000, u bo 112.000 euro. Edhe ajo sa të goda ka ndikim për mirën e shitjes për ne. Ka pas shumë mirë është për momentin mirë, po tash qatë sa ka, qatë s'ke që ka të bësh. Ama mirë, ka pas shumë mërgjimtarë. Po, me ardhin atyre shtohet për e shtohet, për momentin mirë, super. Profesori Ali Maksuti thot se në Tetovë përfundojnë mbi 30% e remitencave vjetore që kapin shifrën e mbi 300 milion euro. Megjithatë, ai thot se shumica e këtyre mjeteve nuk shkojnë në investime kapitale, por në shpenzime ditore, ndërsa në mungesë të prodhimeve vendore, këto mjete përsëri përfundojnë në blerjen e produkteve të importuara, gjë që bën që parat të dalin përsëri jashtë shtetit. Tani çdo vit mesatarisht remitancat vjetore llogaritën tek 250 deri 300 milion euro të hyra nga remitancat që sjellin emigrantët gjatë sezonit të verës, por këtu janë përfshime edhe sezonet tjera dhe tashmë ne dimë se nuk vinë të hyrat vetëm kur vinë emigrantët, por ka të hyra që nga ana e emigrantëve prej jashtë i dërgojnë parat për familjet e tyre në Maqedoni. Por çështja është se kjo shumë është neto, por cili është problemi? Ne kemi thënë disa herë më herët se remitanca duhet të kanalizohen dhe të orientohen në investime kapitale. Se këto remitanca zakonisht kanë ndikim në sektor të ndryshëm të ekonomisë, por janë tërthor rrezika. Edhe bruto produktin kombëtar që e kanë përbëjnë 2 deri 3% të bruto produktit kombëtar, por janë në sektor më tepër të konsumit se të investimeve kapitale. Shumë pak janë tek sektori i ndërtimit apo patundshmërive. Sipas statistikave, mbi 100 milion euro si remitenca në vit përfundojnë në Tetovë, pa llogaritur edhe shpenzimet që bëjnë mërgjimtarët kur kthehen në vendlindje. Megjithatë, gjenerata e re që ndjen më pak nostalgji për këtë vend mund të sjellë deri në zvogëlimin e këtij numri në një të ardhme të afërt, thot profesori Maksuti. Kjo temë është e diskutuar edhe para 10 viteve, edhe pse një numër i madh periudhat 2016 deri 2019 para pandemisë kishte një lëvizje shumë e madhe e të rinjve që donin të emigronin në Gjermani. Nga statistikat që dalin, është periudha që më tepër ka patë lëvizje dhe migrim të rinjve. Por ama nuk ka ndikuar drejt për së drejt në uljen e remitencave çdo vit. Domethënë këtu kemi një mesatare që shkon 250 deri 310 milion euro në vit që vinë remitencat dhe nuk kemi një ulje të dukshme. Tani gjeneratat e reja të cilët nisin lindshmërinë atje edhe nisin kryejnë familje, ne kemi dëgjuar tash edhe dasmat i bëjnë atje, edhe këtë konsumin e pjesës organizimeve i bëjnë atje dhe tani këto mjete normal do orientohen atje dhe gjeneratat e reja nuk do e ndjejnë atë pjesën e nostalgjisë edhe për pjesën të kthehen. Mërgjimtarët vazhdojnë të jenë një nga shtyllat kryesore të ekonomisë në rajonin e Tetovës, veçanërisht gjatë sezonit të verës, kur rritet ndjeshëm konsumi dhe qarkullimi i parave. Shpenzimet e tyre gjallërojnë bizneset lokale, sidomos sektorët e dasmave, gastronomisë, tregtisë dhe shërbimeve. Megjithatë, ekspertët vlerësojnë se ndikimi afatgjat ekonomik mbetet i kufizuar, pasi një pjesë e madhe e remitencave përdoret për konsum dhe jo për investime produktive. Për më tepër, varësia nga produktet e importuara bën që një pjesë e konsiderueshme e këtyre mjeteve të dalë sërish jashtë vendit. Nëse trendi i uljes së lidhjes së gjeneratave të reja të mërgjimtarëve me vendlindjen vazhdon, rajoni mund të përballet me një rënje graduale të këtij burimi të rëndësishëm financiar në të ardhmen.